është momenti të ftonë në studio 5 aktorë, ata janë sonte për promovuar shfaqjen më të re me regji të Ledio Stone me tekst të David Fonkinos, një komedi që zuhet ambisni. Për fatin tuaj të keq, e di që doni një pasere të qeshni në këto kohë të vështira luftrash dhe frikrash për vdekjen. Komedia quhet Dita më e bukur, po ju duhet të shkoni për të kap biletat nga data 28 mars të tutjes, deri atëherë. S'ke që i bën kur ke sukses, i janë shitur të gjitha. Ftojnë në studio aktorët, ndërkohë që sa tunën aktorët Ledio, ti plas trailerin e shfaqjes. Dhe jemi këtu sonte këto 20 minuta që na kanë mbetur në orën 11 me 5 aktorë simpatik, 2 çuna dhe 3 goca, që ju mund t'i kapni fatkesish për ju, as nesër jo, as pas nesër jo, as të hënas të marrë, se janë shitur biletat, por mund t'i kapni nga data 28 mars, bravo, suksese. Nga 28 mars i fillon rikthehet shfaqja prap, në këto momente duhet vinë njerëzit të shofin të shfaqje pa tjetër, se të do eqin mëndje pak nga këto ankthet e vdekjes nga luftrat, nga çmimet e rritura. Çmimi i biletës është i lirë. Po, jemi të vetmi që se kemi rritur. Po, ju s'keni rritur as një çmim, bravo i qoftë. Dar zoti s'ngre një komision, një komitet për ne për ngritjen e çmimit. Bravo, po. Genzenela zonë zotrin që më ka kënaqur si gjithmonë edhe kjo shfaqje që e ka bërë regjin Ledio jon, i cili me sigurinë na thot dy llafe nga regjia. Por që të mos i humbasim këto momente, unë dua të them vetëm dy fjalë. Shfaqja është çdo ditë deri të martën në orën 7 të darkës dhe rikthehet pasaj në datën 28. Jo, gaboba. Nuk e kërët 28. Kërët të hënë të martë mërkur tjetër. 28 mars. I javës që vjenë. Që i bje 28. 28, 29, 30 mars. Bravo, Ledio, bravo. Po, pra, fix, bravo. Bravo. Për ato data janë të lira. Sa lezet për shfaqe të hënën që dikime të dëmë në fundjav pushime. 30. David Fonkinos, një autor, ky është autori tekstës në të një shkrimtar, shumë modern dhe shumë i kërkuar prej disa vitesh në Francë, një djalëri duhet thëmi talentuar shumë, që ka bërë, Ledio ka përthyre vetë këtë tekst, i shfutë fërgjishtes para ca kohësh, në mënyrë këshu manjak e fare, mësoj për një vit e gjusë në fërgjishtë. Dhe ka përthyre vetë tekstin për qefin e vetë, skenografia nga Redi Preni, kosografia Sofi Kara, sa më përqenë kjo, këmë bëjemi, Sofi, s'ka të bukur shumë, se të cefë, e ka të vajtë në gaja, shumë e talentuar. Sigurisht jo kuptua tashmë në role Gentian Zenela e zënë, të ti që ju mund të gjeni gjdo, që e gjeni gjdo dit në fakt në stop, gjdo dark, këtu në klan së bashku me Sajmirin, një punëtori papar Gent Zenelaj, përveç stopit, e gjeni në gjdo aktivitet që aji ka mundësi të jetë. Mundohem të jemë shumë aktiv. Bravo, Gent. Jorida Meta, zënë, të ti një aktor e papar që të them drejten e kështë munguar shumë, Jorida. Kësha shumë kopa të parë dhe jam kënaqur shumë kur erdha të pash të enjtën prof gjenerale. Shumë e mirë, sepse linë në... Oke, Shelën se kësha parë ndë njërë, se të Shelën në fakt nuk është aktore personiste, është këngëtare, dhe Shelën kështë një rol si pas Shelën, se është kostumi Shelës komplet, po dhe ullu të zbroni atje. Claude Hoxha, ndryshe, i njohë nga gjithë shoqëria si Gjibani. Me gjë, Gjibani. Claude Hoxha, zonë e të ti, Claudian Hoxha, Adelina Muqa, Adelina që është në Durës, vazhdo të jeshtë në Durës, Adelina, apo jo? Po ndërkohë Adelinën do e gjeni vetë të shfaqje dhe si që thash, po kaq janë fakt, janë 5. Është një bebe vogël për që ai nuk duket. Ai është i Ledio. Është i Ledio, nuk duket. Dhe sigurisht që duhet thënë që kjo shfaqje është mbështetur shumë nga Ledio nga Raiffeisen Invest, nuk duket? Po, Raiffeisen Invest, po. Raiffeisen Invest është mbështetur nga Aleanca Franceze e Tiranës, l'Alliance Française de Tirana. Është mbështetur gjithashtu dhe nga ambasada franceze. Duhet thënë që kjo është një shfaqje që vjen pasa vjetësh Ledio në karrierën tënde se ti ke mbaruar për regjizushko. 2007 ka qenë shfaqja e fundit që unë kam qenë teatrë dhe është mësa i bje 15 vjetë. Jam fix gati 15 vjetë. Ledio, pas ja fjalë në aktorët më thonë dy fjalë, më thuaj të lutem, ishte frëngjishtja që të qoj të David Fonkinosi? Po, ishte frëngjishtja, po. Pra, po mos ishte futë frëngjishtë dhe s'plak nuk duhet bëjë kutë. Po, dhe nga kanë zirë jetën ne. Dhe kjo meritën për Ledion? Një super big up. Dhe ja kolona zanore e shfaqjes, një këngë që Ledio si kështë mbetu në mëndi dhe fëshkullen dhe sarë hynte dhe dilte nga dushit dhe i gjatë dushit, në shpikir i shkjo, kënduar nga i këngëtar shumë interesant në Fransë me emrin Christophe Maé.
bonor, thot Kristof Mae, ku është lumturia? Dhe ndërkohë kjo këngë këndohet gjatë gjithë kohës nga Shela që është këngëtare profesioniste, zonja zotrinj, që luan rolin e infermierës seksi, e veshur tamam me bluzën e infermierës, duhet thënë. E gjitha është një komedi brillante. Unë edhe sot, më falë qanë, edhe sot nga arë një mesaj që çuditshëm dhe më tha, po kërkojmë variantin frëngjisht e kënduar nga ajo femra. Kush është ajo që e ka kënduar? Ta gjithë jo, ka qështë Shela live. Në dali shumë shpet YouTube të uaj. Ej. Tu ta përsh cover. Bëm gjithë cover. Në fakt, kjo shfaqje pse është kaq e suksesshme dhe pse u shitën biletat kaq shpejt, dhe pse ju mund të gjeni vetëm nga data 28 e sipër, sepse në fakt kjo prek realitetin e çdo shoqërie, edhe pse është një vepër franceze, një tekst francez, është një vepër e shoqërisë së sotme moderne, ku njerëzit janë në kërkim të lumturisë, por që atë herë pas here, shumica e tyre njerëzve në botë kërkojnë në drejtimin e gabuar, duke mos u zhytur thellë brenda vetes tyre duke qenë fajsor. Nëse keni vënë, shumica e njerëzve në rrjetet sociale sot mundohen ose mirë mendojnë se mund të jetë lumtur që tregon jetën e tyre, bëjnë foto, tregojnë në gjithë vendet ku ata janë, tregojnë ushqimin, tregojnë dyfat. Është një fasadë, në fakt. Është thjesht një fasadë, ndërkohë që në fakt lumturia nuk është atje. Të gjithë ata që bëjnë këtë punë tregojnë që kanë një boshllik të madh që duan ta mbushin. Po a e mbushin dot? Kjo është pyetja. Dhe sigurisht që kjo është në terma filozofik. Kur ta shkoni komedinë do ta kuptoni vetë se në fakt është historia e Natalis, e cila gjendet në gjendet të maternitet, zonja zotrinj, pasi sapo ka lindur fëmijën e saj të tretë, Natalin e luan Jorida Meta, fëmijën e saj të tretë, i cili është një djalë. Në fakt, Natalia ka dhe dy vajza para se të bënte këtë djalë, dhe për bashortin e saj, për Pierin, që luhet nga Gjibani, që si që e njëtë një ndryshe Klodian Hoxha, Pieri pra, kjo është dita me bukur e Pierit, sepse është bërë me djalë, sepse, si që e thamë, a i dhe Natalia kanë dhe dy vajza të tjera. Pieri fton Michelin, mikun e ti, të cilën ajo do shumë, mikun më të mirë, që ta prezantoj me djalin e ti në maternitet. Gjenë me vëmëndje. Por kjo vizit nuk do shkoj ashtu si shpritej, pasi Michelin, që luhet nga, si që kuptuat, Genzenelaj, do të vi me të dashurën e ti të re Sofin. Dhe shumë sekrete do zbulohen gjatë kësaj vizite. Ju të shkoni papritur se si fillojnë dhe hapen barqet. Hapen petat. Hapen petat, hapen barqet. Dhe jemi në maternitet ku gruaja hap barku për nëzirë fëmijën, dhe jo vetëm kaq, në maternitet hapen barqet, pra nëzirën gjithë zorët e barkut. Të gjitha. Dhe këtu fillon një perl e paparë. Duke për një moment sigur është një dram, dhe në fakt ka dram brënda, por e shkruar aq bukur nga Fonkinos dhe mendosur me shumë stil nga Ledio Jon, është një komedi që do ju rëmbej 90 minuta resht. Kujdes, sekretet do të ndryshojnë krejtësisht jetën e personazheve të kësaj vepre, personazhet e skalitur, një dialog i shpejt, inteligjent, plot humor, keq kuptime, personazhe që kanë zili njëri tjetrin dhe bëjnë këtë vepër shumë interesante dhe shumë të rëndësishme për publikun. Pra kujdes, keni të bëni me një infermiere seksi që vjen për dallë, duke kënduar, Il est le bonheur, dhe pastaj keni dy çifte. Po kujdes. Unë nuk do të them shumë se kaj. Jo, nuk do të them shumë se kaj. Jo, nuk them shumë se kaj, se është shumë e bukur. Sepse vepra ka surpriza të mëdha. Ka surpriza të mëdha. Dhe me që koha ikën, unë do të ndihmoj me këtë pyetësori, ju të keni mundësi secili të flisni personazhin tuaj. A? Okej. Fillojmë? Fillojmë. Kujdes. Intervista quhet, si vetë titulli i shfaqjes, Le plus beau jour. Atëre, Genzenelaj, dita me e bukur. A është një shfaqje që i zbukuron këto ditë të këqia që pokalojnë shqiptarët dhe jo vetëm? Të stresuar nga lufta, nga rritja e çmimeve, ushqimeve, karburantit, ende jo energjisë, po dhe ajo një ditë do shpërthejse, s'ka mundësi. Sidomos të hënat, martat dhe të mërkurat. Shfaqje që s'para, ditë që s'para jepen shfaqje. Dhe është plot. Kjo është e veçantë. Fyta, ej. Jorida Meta, dita më e bukur, Jorida, a do të kthehet në ditën më të keqe e personazhit në skenë? Jo. Jo. Absolutisht jo. Ajo do të mbetet dita më e bukur sepse thuhet e vërteta. Më në fund çdo gjë thuhet.
Dhe e vërteta, sa do e hidhur apo e lënduar mund tjetë, këthejt një gjithë bukur. Dhe qëfar e vërtete? Dhe qëfar të vërtete? Dhe themë shumë se kaqë. Adelina Muqa, Adelina, dita me e bukur, a e ka bukurin të thjeshtësia si tekst? Po. Po. Po, është një tekst shumë i thjesht, është një tekst i cili në çdo fjalë, në çdo fjali, sjell diçka të re. Klod Hoxha, dita më e bukur, Klod, me Pierin dhe Natalina, ka lidhje me dy personazhet me të njëjtin emër të romanit Delikatesa? Po, deri diku. Deri diku. Deri diku. Sheila, dita më e bukur, Sheila, a është një shfaqje që tregon që sezonati për të bërë njerëzit të qeshin është ndoshta një nga më të vështirët? Po. Kujdes. Pra asgjë nuk duhet i lihet rastisë. Bëm prova me veten dhe pas provave me ledhjon. Po. Po. Gent, dita me e bukur, Gent, a ka dialogje mbi dallimet mes beqarisë dhe jetës martesore? Unë rallë herë kam luajtur një komedi më të mëndafsht se sa kjo. E mëndafsht, e plak? Është mëndafsht, është një komedi e butë, është një komedi e dashur, është një komedi jetësore, është një komedi që i fletë për marrëdhëniet e njerëzve, për vërtetësin, për dashurin, për jetën, për... Dhe, sinqerisht, është një... Përshtypjet këto kam marrë, nga njerëzit pra që na kishte marrë malli për një komedi të butë, të dashur, si një gotë verë, e kupton që njerëzit e shijojnë, sepse ka të vërteta shumë mëdha, ka realitete shumë mëdha që për fat keq në Shqipëri mungojnë. Dhe Europa mburret me to. Po, dhe sa do doja të shërbente... Po ti njerë që ke një rol atje, të gjitha, kjo rol i otani, që përvesh tjerave, ti që peshko në Vareza, pra kjo është një mrekullim, në unë beta, në unë beta. Shko në gjumë femën, shko në Vareza, për shumë, sepse duhet shkoj pa tjetë për një qokë, dhe atje është vëndi ku Gent Zenela në roli që ka të kjo përëti, i gjuan kap dashnore në Vareza, pra kjo është një papa. Vajza të dëshpëruara. Vajza të dëshpëruara. Vajza të dëshpëruara. E, Olina, përse, kjo është gjeti ati fankinosi të shti mata, i më qa perversia i bërë. Këtë ka vepra dhe autori, ka gjetet jashtë zakonshme, situatat, dialogu. E, dhe basa ku bëhet fjarë për qune, për këto, të gjithë ne që mendojmë se në fakt, për në fakt në kusht a i, për kjo është në rëndëmi, pa ka një tjetë në zonarë që mungon atje, që ka që vetë një natë. Autori inteligent shumë. Dhe që një natë, jo rritë është kanë betët fix vetë për një natë. Jo vetëm dita më e bukur, po dhe nata më e të mërshme. Ose jam kënaqëm i këtë, jo se është, di jo, nuk e them vetëm se është ledjo, vi ishe një tekst që në kështë mungua në Shqipëri këtë. Shumë inteligent, edhe është fin, është Këta francezët ka shumë të meta dhe defekte, po ka një shiet pa parë, ku shkruajnë. Ato ka një teatr dhomet mrekullushme. Të mrekullushme. Pra kanë këtë teatrin shumë inteligent. Dhe një perversitet inteligent. Unë e kam shumë qef, më pëlqen shumë stilit. Servirë bukur. Jorida Meta, dita me bukur, a është një garë se cili nga personajet është më i pëlqyer Nëna e Re Natali, Pieri Dashur dhe Juryër, Michel Joshsi, apo Melodramatika Sofi? Unë mendet i gjithë. Sepse jemi të gjithë zinxhir, dhe më në qofë se dikush mungon nuk funksionon asgjë, dhe prandaj them që jemi të gjithë. Pra asti që kuptua zënë të tri, Natalia luhet nga Jorida Meta, Micheli luhet nga Gent Zenelaj, mbajni mend këto personazhe, këto emra, Sofia është Adelina Muqa, e cila është dashura, në fillim e dashura e Micheli, dhe pas them më vonë nuk po them se që ndo. Dhe Klodian Hoxha që është Pieri, është buri i Natalis, me ca flokë të tjera sigurisht, nuk janë këto që shikoni këtu. Pse do e kuptoni atje, pse i ka flokë ashtu? Se i bjen ca pallukët. Një një shumë halë. Në rrë se kërë kam parë në parë, o bobo. Një një shumë halë. Gjithë i do shkoni, që ke i prej biljeta, do shkoni pa tjesë, ke i prej biljeta dhe ata një. Kujdes, mbani vetën kërë kërë Shela në koridor. Juliet në rol. Juliet në rol, bravo. Shela, Juliet në rol. Që kam pas burat në kra, ku Shelja ka lante, Julieta me fjat, paf, këthen i konë nga buri, sepse ka i moment ati që ju mbetet pak fryma. Është veshja, brilante, me klas, ka eros, po kam shumë stil plak, nuk është vulgare fare. Është fine, është elegante. Kujdes, dhe këtu duhet falenderuar, Ledjo, si e ka jam i skenografi? Sofi. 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 Kostumografia. Sofi. Sofi. E pa parë Sofia, e shikon? Me gjera fjala, unë kam shumë pjeti, po do t'i lënë qikë radhën Ledjo së më thotë dy fjarë, se të dhe shëgjizori. E Ledjo, të pashtje e kishe me shumë emocion në pas ka i vite, është plak. Po, sigurisht, sigurisht. Po, edhe pjesa është, unë dhe momente parë që kam ledzuar, kisha një përshtypje që se ledzova dhe
sigurisht ishte frëngjisht, për mua ishte më e vështirë, ëh, se nuk kisha atë nivel aq të lartë, po. Mm. Edhe kështu që më mori pak më tepër kohë, po nuk e ndjeva kohën si kaloi. Pastaj edhe të gjithë aktorët që kam aty, kur kanë lexuar tekstin, këtë ndjesi kanë pat. Nuk kanë kuptuar se si koha kalon kur ti e lexon. Madje dje pata një mesazh që më tha, "More, shumë shkurt e kishe shfaqen." Ndërkohë që në fakt është 90 minuta. Është 1 orë gjysmë plak. Kështu që e njëjta ndjesi ka kaluar pra nga libri, po ka kaluar edhe në përjetësim në shfaqjen në skenë. Kështu që këtë impakt kam pas të parin, edhe kur e kam lexuar, pastaj direkt kam filluar të vizatoj se si mund të ishte dhe se si mund të vi. Edhe po çfarë të ka intriguar te materniteti? Sepse ishte mund të kem lexuar, nuk e di, po nuk kam lexuar. Se ngjarja ndodh maternitet, po, në një dhomë materniteti, po, ja. Atje ku femra lind. Dhe kjo është shumë e veçantë. Kjo është shumë e veçantë, se është shumë rrallë që të gjesh një vend veprimi të afër maternitet. Dhe për më tepër që materniteti kur e mendon ka shumë gjëra, pra aty mund lindin gjëra dhe mund lindin jo vetëm bebe. Po pra. Sepse edhe në një farë mënyrë, shiko, në maternitet vdekja me lindjen janë shumë afër bashk. Po sigurisht. Pra aty ku lind diçka mund të vdesë diçka dhe aty ku vdes diçka lind diçka. Kështu që ky është një gjëni që e ka vënë atë në maternitet dhe të gjitha ngjarjet që rrotullohen dhe sillen aty i nuk kërcasin, pra vin shumë bukur dhe shumë ëmbël. Mm. Në atë dhomë maternitetit dhe në atë korridor maternitetit. Kështu që kjo ishte edhe një nga gjërat që fiks dhe më vinte ajo shpreha në shqip që kur hapet barku tamam, pra nuk hapet barku vetëm sepse lind një fëmijë, po hapet barku sepse aty fuhen të gjitha sekretet që fshehin edhe sidomos që fshehin femrat. Mm. Dhe kujdes, le ta themi këtë gjë. Shqiptarët do shohin këtë shfaqje, ata që e kanë tani e di unë, ata dërgojnë të vinë prapë ta shohin, sepse kjo shfaqje nuk shihet vetëm një herë. Do ta shohësh disa herë, sepse kënaqësi e madhe shumë estetike. Por kujdes, ata do shohin diferencën me popujt e tjerë të Europës, me francezët në këtë rast. Shumë, unë nuk e imagjinoj dot gjend se si një dy çifte shqiptare mund të kalojnë ato po thoj. Atë gjë, ashtu si kalojnë francezët. Në të gjithë këtë, në të gjithë, kur nuk ka vrasë në fund atje, përkundër atij, ata mbarojnë të gjithë. Jo vetëm kjo, por në të gjithë në këtë shfaqje është një fëmijë i cili mund fati i cilit mund të shkonte shumë ndryshe, por është po të ishte ngjarje shqiptare. Po të ishte ngjarje shqiptare, por është qytetaria që kanë këta njerëz. Edhe hapja ndoshta. Dhe hapja dhe sigurisht edhe qasja europiane që e çojnë drejti fatin e jetës të fëmijës, të një fëmije të vogël, komplet drejtim tjetër. Pra ne ta themi Trojgent, sikur këtë tekst ta kishte shkruar një shqiptar, pra ngjarë do ishte fantazi. Ej, aty do kishte, do ishte komedi, do ishte. Jo, do ishte fantazi, do ishte është komedi në Francë, po do ishte tragjedi në Shqipëri apo jo? Po, jemi dakord. Normal. Adrina, në Shqipëri, jo rita nuk e imagjinon njerëj. Atë që do ndodhi në skenë nesër pas nesër. Ne edhe nuk themi dot gjëra se s'duan të zbulojnë, por kjo është më vërtet. Në fakt, ky është impakti social që jep shfaqja. Impakti social, pra, neve duhet të marrim ngjarjet apo duhet pranojmë vendimet, mendimet e tjetrit pa këtë dhunën që na karakterizon si shoqëri. Sepse në marrëdhëniet në çift në Shqipëri ka shumë agresivitet dhe ka shumë dhunë. Po kujdes le dio. Meqë më hapë këtë bisedë, se ti e di që mua këto më interesojnë shumë dhe më intrigojnë. Këtë shfaqje dhe këtë tekst dhe këtë mentalitet teksti nuk e gjen dot as në Itali sot. Kujdes. Po, sepse ato janë ashtu, po. Nuk e gjen dot këtë gjë mund ta gjesh në këto vendet nordike. Ndoshta në Norvegji, Danimark, Holland, jam dakord, sepse ata janë më afër. Po këtë nga Europa po themi jugore, latine, këto as bëhet fjalë për shkakun. Sigurisht që populli që vjen e shikon këtë shfaqje kënaqet shumë. Edhe shef gruan ai, gruaja dhe shef burrin dhe thon vetë, si ka muzika aq bukur, po kur nuk do e pranonin vetë? Të ndodhte. A gjendo? Lina ka kënaqje me tjetrin. Në thelb qenia njerëzore asnjëherë nuk është e kënaqur në thelb me atë që çfarë ka. Dhe ta ndrydhësh qenien njerëzore këtë shpreh, ta ndrydhësh qenien njerëzore dhe t'i japësh një drejtim jetë tjetër, është jashtëzakonisht shumë jo e mirë, pra është mëkat. Dhe unë them që pikërisht një nga temat të cilën trajton kjo vepër, është pikërisht fakti që qenia njerëzore duhet të jetë e lirë në zgjedhjen e vet. Mm. Nuk duhet kemi barriera dhe nuk duhet na mbysim morali për të vazhduar të punojmë. Dakor, po mentalitetet janë totalisht. Mentalitetet patjetër. E, gent, të lutem tani dhe diu do bjer gongu, edhe pse është faqe Ledios, ai është Ledio është
Është i tmeshëm, por Agongu nuk pyet. Ne po na tregon Ledion? Na kanë thirrur. Për cilën, më fal, për cilën batutë kishe fjalën? Lina ka një shpresë. Lina ka një shpresë shumë bukur që thotë gjatë gjithë jetës tonë ne kërkojmë, provojmë këpucë derisa gjejmë këpucën e duhur. Po normal. Çështja është kjo vepër ka madhështinë që njerëzit e pranojnë që nuk është këpuca e duhur. Në Shqipëri kanë shumë vështirësi për të kuptuar që nuk je këpuca e duhur. Bravo. Dhe vazhdojnë e majnë të këpucë që i vret këmën dhe ja bën këmën fluska, dhe nuk e pranojnë publikisht e dashur ti nuk je këpuca ime e duhur. Bravo. E kupton? Dhe kaloni një këpucë tjetër në kuptimin simbolik fjalës. Ndërkohë që këtu gjendet këpuca. Bravo. Ej, para se ikim Ledio, Genti e tha, Shela 5 sekonda. Pse nga data 28 duhet vinë ta shohin këtë komedi ata që na shohin sot? Me dy fjalë sipas teje. Si do vjen ty? Sepse jemi një super cast aktorësh. Dhe është një super komedi që s'duhet humbur dhe duhet parë, duhet shijuar. Super histori. Do gjejnë veten shumë njerëz. Do gjejnë thua? Absolutisht po. Disa. Shumë. Jan vete? Në realitetin shqiptar shumë. Edhe në fund fare? Po edhe pse e fshehin. Pse ndodhi? Dëshirën të brendshme e kanë patjetër padyshim. Mos. Po. Por fantazma ndollap kanë gjithë popujt. Edhe shumë mi mirë, po. Patjetër që çështja është ta pranosh. Dera ti pa. No, gjithë kanë nevojë të ikin. Lina. Dy fjalë. Sepse është një komedi brillante, do qeshin pafund dhe do harrojnë gjitha hallet. Jo, po, nuk do, jo vetëm të qeshin, do reflektojnë. Do reflektojnë, pa dyshim. Që të vinë të ndrojnë këpucën pra. Bravo, Flori, bravo, Flori. Dita më e bukur, nuk kam ç'i them, suksesi pa parë, falenderoj jashtëmase Gentin, Shelën, Joridën, Adelinën, edhe Klodianin. Unë për vete do ikit të shoh nesër, sepse ka prenotuar që para një jave 4 vende. Radha 4 më duket jam ulë diapo jo. Po radha 4 jam. Po. Do vite Joana, Jorida. Goca ime Joana që është 12 vjeç, që është që ti e ke pasur e ke pasur nxënëse te kursi i aktrimit para një viti, mezi pret vit të shofi. Do ta kem prap, ti je i bindur. Edhe unë mendoj që ajo do kthehet. Tjetër do thoshe që mos haroj, gjeto se ç'kishin një gjë tjetër për të thënë më plak. Ale dio, se shim detaj tjetër më duket për të thënë që haruam. Ajo, pse duhet vinë, do të them unë dy gjëra, një gjë. Pse duhet vinë meshkujt për ta parë këtë? Pra, për të parë se çfarë mban po, përveç asaj, po, edhe çfarë përmban barku një femre kur ç'a sekretesh, pra ç'a përmban atje dhe ç'a ndodh kur mund hapet barku, pra kur thuhen gjërat? Dhe vajzat ose femrat duhet vinë të shohin se çfarë lind tjetër përveç bebeve në një maternitet, pra çfarë mund lindi tjetër? Dhe këtë që mua e kam këtu, po më ngeli këtu në gryk se them dot. Pse? Nuk e themi dot. Se po të them intervist, nuk themi dot. Po të themi këtë, bie magjia e shfaqjes. Jo, mos e thuaj. Jo, nuk e di dot. Nuk thua ty të thënë se. Mos e thuaj. Është ndoshta shfaqje nuk e thua dot. Të them të drejtën, vurare që kishte shumë publik femëror, do isha shumë i lumtur që të vinte akoma më shumë publik mashkullor. Është një shfaqje që u flet më shumë burrave se sa grave. Vërtet personazhet kryesor janë dy femra, por u flet më shumë burrave. Burra duhet të vinë edhe ta shohin shfaqjen që të na kuptojnë ne femrat. Mezi pres vita shoh nesër, son e pash prov gjenerale, ëh? Po. Me siguri kur a shoh nesër do jetë komplet tjetër gjë. Po. Absolutisht. Absolutisht. Të vinë ato lëvjo, jemi të papak. Tani do shkoj të përqafoj Gentin dhe aktorët se në fillim nuk i përqafova. Prit se ke qokat një herë, një sekond. A po prit se kemi qokat. Ke qokat. Miq, Për gjithë ju që pini kafe Moka, pyetaj, ku kanë gjetë emër Moka? Në shtëpi, sigurisht, në shtëpi. Tani ju mund të shijoni shijen e kafes vërtet italiane. Ama Kafe ka dy produkte vetëm për ju. Kafe të pjekur dhe të bluar në paketim 250 gram. Ju mund të zgjidhni premium 100% arabika apo klasik. Ama Kafe ju siguron shijen dhe cilësinë duke përzgjedhur me kujdes kokrat e kafes me origjinë nga Amerika Qendrore, Brazili, Vietnami, Afrika. Produktin e gjeni gjithandej, ama butik, rrjetin Eco Market, Spar, Ara Market, Xhangolli, Alt Market, Aldi Market, ose online në shop.amacafe.com. E, mos pini dhera, thot Gjimzeqo, dhe ka të drejtë.